Ky është edicioni 18 i një festivali filmi që në Tiranë thërret për të drejtat e njeriut. Ky mision i themeluar që në krye të erës nga kinasti Kujtim Çashku e që vjen të mbajë të njëjtën firmë, nis sërish këtë vjeshtë rrugëtimin. E vërteta dhe pandëshkueshmëria janë temat e këtij viti. Humorized Film Festival brings dilemmas. What are dilemmas of this year? We talk about Festivali filmit për të drejtat e njeriut. Këtë vit sjell dilema. Po cilat janë dilemat e këtij viti? Flasim për pandëshkueshmërinë në Shqipëri, në Europë dhe në botë, të lidhura me strukturat e vjetra, sepse ne patëm një Nuremberg, por nuk e dim çfarë krimesh kanë ndodhur pas luftës së dytë botërore dhe askush nuk është vënë para përgjegjësisë. Kur flas për krime, flas për ata që kërcënojnë planetin dhe flas për krimet në Ukrainë. They are present now that can be multiplied with enormous things and no one is yet responsible. There are still problems with health. There are still Ka ende probleme me shëndetësin, ka probleme me edukimin, ka probleme me drejtësin ende në Shqipëri. Certainly with the court systems in Albania. Dhe pikërisht këtë javë, kështu do të vinë në Tiranë, si një thirrje e ekipit që ka punuar për këtë festival për të vërtetat, për pandëshkueshmërinë, për të drejtat e njeriut. Ndonëse si që pohoj presidentin deri të këti festivali ka ende shumë probleme në Shqipëri, i vetëmi film me histori shqiptare, që vjen në këtë festival është një historim emigrimi. Gëzimi 17 vjeçar që trafikohet në Britaninë e Madhe, bën çmos që të kujdeset për të motrën pas zhdukjes së Elirës në nësë tyre. Produksionet e tjera filmike vinë nga Ukraina, Rusia, Izraeli, Italia, Palestina e deri te Uganda dhe do të na shoqërojnë në kryeqytet për një javë.